ajo që sot me juve do të ndajmë, është një çështje për cilën me vitet të tëra është biseduar, ka pas akuzat ndryshme, ndaj personalitetit dikur të opozitës Albin Kurti dhe të Albin Kurtit si kryeministër. Ka të bëj me lirimin e tij nga burgu i Serbisë. Sot për herë të parë do ta bëjmë publike vendimin me të cilin u lirua Albin Kurti nga burgu i Serbisë dhe kjo çështje është me rëndësi për të gjithë njerëzit të cilët dëshirojnë ta dinë të vërtetën. Ajo që është me rëndësi themi kështu të veçantë është ta dim që Albin Kurti ishte i arrestuar gjatë kohës luftës në Kosovë, më saksisht me 27 prill të vitit 1999 në Prishtinë. Ndërsa, më 7 dhjetor të vitit 2001, pas presionit ndërkombëtar dhe veçanërisht pas presionit fuqishëm të kryqit të kuq ndërkombëtar, u lirua atëherë me 7 dhjetor me vendim për falje të burgut nga kryetari i Republikës Federative të Jugoslavisë asë periude, Vojislav Koshtunica. Dhe ne këtu e kem vendimin e protokoluar me 7 dhjetor të vitit 2001, në të cilin theksohet. Në bazë të nenit 96.8 të kushtetutës së Republikës Federative të Jugoslavisë, Kryetari i Republikës Federative të Jugoslavisë merë këtë vendim për lirimin nga, si pas detyre zyrtare, të Albin Zaim Kurtit lirimin nga burgu i mëtejshëm të cilin e mbante me nënshkrim të Kryetarit të Republikës Federative të Jugoslavisë, Vojislav Koshtunicës. Kjo është e vërteta e asaj që ka të bëj me lirimin nga burgu të tash kryeministrit të vendit ton Albin Kurti. Kjo dhe është çështje shoqyr zotit që thojnë që është liruar dhe nuk ka pësuar si për shembull që është ka pësuar Ukshin Hoti që kur nuk u kthye në Kosovë nga kazamatet e Serbisë. Ajo që duhet të pohojmë ne dhe t'ju tregojmë të gjithë liderve politik të cilët miren me këtë çështje është që kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta për lirimin nga burgu i Albin Kurtit. Dhe kjo është e vërteta, sepse Albin Kurti është i vetmi personalitet me një vendim të këtill që është liruar nga kazamatet sërbe, sepse pas tij ka pas edhe shumë personalitetet të shquara të kombit ton, të cilat janë liruar më vonë nga burgjet e Serbisë, por jo me vendime të këtilla të kryetarit të shtetit.